Një ditë erdhi tërmeti. Gati një vit pas tërmetit të nëntorit janë ende të gjalla për jetimet për natën kur Shqipëria u lëkun nga tërmeti shkatërues i datës 26. Më keq e kanë përjetuar fëmijët, të cilët pak ditë pas tërmetit hodhën në letër në mënyrën e tyre se si e konceptojnë tërmetin dhe frikën prej tij. Në harkun kohor të një viti, CRCA ka mbledhur disa nga këto punime, si vizatime apo letra për baba gjyshin. Sot kemi 180 punime, nga këto 180 punime janë 35-36 punime që do dalin në ankand, dhe me ndoni se çfarë ndimet jashtëzakonshme, do shkojmë sa fondet të mblidhen, sa ndimet jashtëzakonshme mund t'i japim gjithë fëmijëve. Disa prej punimeve dolën në ankand për të cilat ambasadorët e vendeve të ndryshme në Shqipëri dhanë ofertat e tyre. Si ambasador i ri i Slovenisë mbërrita vitin e kaluar në Shqipëri. Ishte data 24 kur shkuam në Kruj për një udhëtim me familjen dhe më kujtohet shoku që përjetuam 2 ditë më vonë, mëngjesin e 26 nëntorit. Tani pas një viti kur shikoj këto punime, mund të them që ndjej ngrohtësi në zemër, sepse punimet shprehin dashuri, shpresë dhe optimizëm, gjëra për të cilat ka nevojë Shqipëria. Tashmë lëkundjet e forta që tronditën vendin kujtohen si përrallë, të cilën e krijoi Arbi. Gjërat më vijnë natyrshëm. Tërmeti e pyeti pemën pse unë nuk të shkatroj. Do të pema i ktheu përgjigje, unë kam rënjë. Ndërsa Ergi, vizatimi i të cilit u bë viral, tregon se hodhi në letër pallatin e tij të shkatëruar nga tërmeti. Unë vizatova pallatin edhe supermarketin po që edhe ai ishte prish. Vizatimet e fëmijëve kryesisht kishin në qendër shtëpinë dhe natyrën. 26 nëntori, sipas mesazhit që japin punët e fëmijëve, tregoi dëmin që njeriu po i bën natyrës.